Nuk ka munguar në edicionin e 35 të salonit të librit në Torino, kantautori italo-shqiptar Ermal Meta, i cili pati një diskutim të gjerë për ballë një publiku të gjerë për romanin e tij, Domani per sempre, nesër e përgjithmonë, që i vendos ngjarjet në Shqipëri gjatë dhe pas luftës së dytë botërore. Libër që ai e paraqiti edhe në botimin shqip në Tiranë. Nga Shqipëria. Credere in quello che vuoi diventare. Të besosh tek ajo që do të bësh është çelësi që qëndron në bazën e historisë së këtij libri. Është edhe ndjenja ime e fortë e fajit, pse ika nga vendi që ishte imi dhe është ende. Është dëshira për të paguar këtë borx. Është borx emocionesh, frymëzimi dhe vërë që këngët më të bukura që kam shkruar kanë marrë udh aty. Le canzoni più importanti che ho scritto erano pescate da lì. Të gjitha herët, kur shkrova në vitin 2007 këngën Historia e një prallle, ndjeva se kishte diçka ndryshe. Kënga vjetato morire, e ndaluar të vdesësh, në vitin 2016 rrëtullohej po aty. Një natë të prillit 2020 nisa këtë libër, nesër e përgjithmonë po mbi Shqipërinë. Këto tre hapa kanë qenë të rëndësishëm për të më bërë ai që jam sot dhe për të kuptuar çdo të bëhem pas një viti. A të bëjnë të ndihesh më vulnerabël? Po, shumë. Ti fanno diventare vulnerabile, sì. Nëse në edicionin e kaluar të Panairit të Torinos, kur libri nesër e përgjithmonë sapo ishte botuar, Ermali kaloi 5 orë duke vënë autograf dhe bërë foto me fansat e tij, këtë herë afro 2 orë të mira. Libri ka shkuar shumë mirë, jam shumë krenar, tani ka dalë në Gjermani, do dalë në Francë për një muaj, pastaj në Spanjë, nuk e di, jam shumë i lumtur dhe nuk e prisja një gjë të tillë. Sa kopje janë shitur? Nuk e di. Numrat nuk i shikoj asnjëherë, po e di ka vajtur shumë mirë. Gjithë tirazhi apo do ribotohet apo? Besoj se do ribotohet tani në Itali edhe përveç botimeve të tjera që kam bërë në vende të tjera. Po shkruan një libër tjetër dhe do të ketë përsëri historinë në Shqipëri? Po e filloj në këtë periudhë. Po nuk mund të them shumë se keq. Ka marrë malli për Shqipërinë? Po. Po. Po unë kthem zakonisht çdo 2-3 muaj. Kur do vish së shpejti? Po brenda muajit besoj. Për çfarë? Po gjëra personale pra. Për familjen. Po patjetër. Do na japësh ndonjë koncert? Jo. Jo, tani për tani jo. Je lodhur? Jo, nuk jam i lodhur, po punoj, po shkruaj.